Do të kalojmë në lajmin e katërt të zgjeruar, ku vjen një analizë nga profesori asistent i Fakultetit të Shkencave Politike në Beograd, Stefan Nadeljković, vlerësoi se në të ardhmen Joseph Biden në pushtet, SBA do të mbajë një lloj qëndrimi të butë ndaj Serbisë dhe nëse në rast fitoreje të Donald Trump në zgjedhjet presidenciale në nëntor, ai pret një qasje edhe më të favorshme. Mirpo i pyetur nëse mund të pritet të ketë një zgjidhje përfundimtare në lidhje me çështjen e Kosovës, në fitoren e Trump ai u shpreh se është një nga zgjidhjet që atë e frikson. Për momentin ka njerëz në rrethin e ngushtë të Donald Trump që ndajnë qëndrime mjaft të buta dhe pozitive ndaj Serbisë. Sigurisht që nuk pres që të ketë një kthesë radikale në kuptimin e njohjes së Kosovës nga SBA-t, por më duket se Kosova nuk do të ishte në rendite ajsa disa çështje të tjera. Trump sjell një nivel pasigurie si president dhe në nivelin e rendit global kjo pasiguri mund të përhapet në Ballkan dhe në Serbi, gjë që nuk jam i sigurt nëse do të ishte gjë e mirë, ka thënë Nedjel Kovic. Në anën tjetër, ai nuk e fshesh qetësimin e tij, edhe nëse Trump do donte të shihte një zgjidhje përfundimtare të çështjes së Kosovës, sa më shpejt që të ishte e mundur. Zgjidhja e shpejtë e çështjes së statusit të Kosovës në rast të ardhjes së Donald Trump më trem pak, sepse Trump është mjaft i vendosur. Gjatë mandatit i tij të parë, ai kishte pothuajse një obsesion me fitimin e çmimit Nobel për paqe. Prandaj ndërmjetësimi në lindjen e mesme në marrëdhëniet midis Beogradit dhe Prishtinës edhe në vende të tjera në botë, si për shembull Korea e Veriut, edhe nëse Trump ka ndonjë lloj ideje fikse që statusi duhet të zgjidhet shpejt, mund të përfshijë ndonjë zgjidhje që Serbisë nuk i pëlqen fare dhe që mund të përfshijë njohjen e drejtpërdrejtë të Kosovës nga Serbia, theksoi Nedjeljković. Ai gjithashtu u shpreh se nuk është i kënaqur me zgjidhje kaq të shpejta, sepse edhe nëse në një moment duket si një gjë shumë e mirë, mund të prodhojë probleme të tjera. Mund të mbjell fara mikrobesh dhe telashesh për të ardhen. Për më tepër, nëse europianët nuk janë të kënaqur me qasjen e SBA-s, mendoj se nuk ka asgjë për të përfituar nga marrëveshja. Sepse qëllimi parësor, në fakt interesi kombëtar i Serbisë, është antarësimi në Bashkimin Evropian dhe nuk jam i sigur se Serbia do të shkonte aq larg sa të kundërshtonte të gjitha vendet evropiane, madje edhe në dëm të ngrojes dhe përmirësimit të marrëdhënieve me SBA-n, deklaroi Nedjeljković.